Kjo që kena pështu për pak, unë thash t'ja him me vez njëna tjetrë, se që ja kapim flok, që ka dert, punë e madhe, qëfar zarpa zi, qëfar. Mos t'ja him me vez, se pe mysin, a i kon me vez, o vlla, pe mysin. Për që e kom fjalën, këshyre pak. Sa të dua, të prek sa. E, po më shkun flokët. Hiqi duart, Më hiqi shkun duart. flokët. Hiqi duart tash. Po shkun flokët. Prek mua. Ti po më shkun flokët. Po Ti faleminderohemi Zotit që nuk pat vez afër. Para menoni çfarë krimi ish bo me pa pas vez afër. E, a keni pa ju? Pro mos shpjegu qartë, çka ndodh me bo me pas vez. Tash une Nedën e shoh të shtunën të thonë, shyqyr Zotit nuk pat vez afër, se për që ju kapën për flokëve hypin qafe, erdhë Ola Mindae, erdhë Rozana Mindae, Viserlo e, që ke ka kërset shuplaka e boksi e shkelmi, kjo, këtu nuk janë dhunë. Për që u dasht ajo vajza aty me përtit 100 herë, kujdes mikrofonin, kujdes mikrofonin, largo, kujdes mikrofonin, ajo s'është kurgjo. Neda do na spjegoj çka do të ndodhte, Neda të lutem na trego çka do të ndodhte po të kishte një vezë afër aty në atë moment.